I bukur qytetim me tradit fetare, shën xhamia në çdo skaj ngritur si Falënderimi, madhërimi i takon gjithmonë vetëm Allahut fuqiplot. Vetëm atë falenderojmë dhe vetëm prej tij falje e ndihmë kërkojmë. Kërkojmë mbrojtje tek i madhi Zot prej të keqes së vetes tonë dhe të veprave tona. Dëshmojmë e deklarojmë se Allahu është një i vetëm, i pashoq, ndërsa Muhammed Mustafaja alayhi salatu wassalam është pejgamberi i Allahut i dërguar për njerëzimin mbar. Të ndershëm besimtar, sot para jush kemi një shkresë nga Këshilli i Bashkisë Islame i Prizrenit, një kumtesë e cila i është drejtuar të gjitha xhamive të qytetit të Prizrenit dhe këtë unë do ta lexoj, pra do ta kumtoj para jush. Të nderuar besimtarë qytetarë të komunës së Prizrenit, sot nëpërmjet kësaj hutbeje po ju drejtohemi juve dhe të gjithë besimtarëve islam për çështjen e anëtarësisë ndaj Bashkisë Islame. Ideja është që të japim disa sqarime adekuate për këtë element kryesor për ekzistimin e institucionit, sepse thënë të drejtën jo rallëherë, po ndodhin keqkuptime e po përhapen dezinformata në xhamat. Të gjithë e dimë se Bashkia Islame është institucioni vetëm kompetent që kujdeset për jetën fetare në vendin tonë. Ajo e ka barën para Allahut e para këtij xhamati për funksionimin e xhamive, për thirrjen e ezanit e për faljen e namazeve ditore, për mbajtjen e ligjëratave e faljen e xumas, për mbajtjen e mësim besimit në mekteb, për organizimin e Ramazanit e faljen e taravive, për organizimin e festave fetare, për organizimin e haxhit. Po ashtu Bashkia Islame ka barën për ndërtimin e xhamive të reja aty ku ka nevojë, për varrosjen merite fetare të muslimanëve të vdekur, për ruajtjen e kultivimin e kulturës islame, për botimin e librave e ndërtimin e librarive, për funksionimin e medreseve, fakulteteve e instituteve islame, e të tjera, e të tjera. Për të gjitha këto, Bashkia Islame bashkë me imamët është afër xhamatit në baza ditore, mujore dhe vjetore. Dhe fal ekzistimit të saj, ne si brez sot kemi ezan, kemi namaz, kemi shahadet, kemi kulturë islame. Të nderuar xhamat, në kuptimin më të thjesht, anëtarësia nuk kupton të jesh anëtar apo pjesë e Bashkisë Islame me të gjitha të drejtat, detyrimet e përgjegjësitë. Por në kuptimin esencial e praktik, anëtarësia nuk kupton më shumë se kaq. Ajo nuk kupton besatimin ton të përbashkët rreth një institucioni i cili kujdeset drejt për mbrojtjen e interesit fetar të muslimanëve në këtë nënqiell ku i madhi Zot na ka krijuar. Allahu i madhrishëm i ka cilësuar muslimanët në Kur'an se janë vëllezër. Innamal mu'minuna ikhwa. S'ka dyshim se besimtarët janë vëllezër. Sepse të gjithë ata, pa dallim ngjyre, gjinie, etnie, gjuhë, race e komësie, besojnë njësoj në një Zot. Kanë ideale të përbashkëta, kanë një pejgamber, kanë një Kur'an, kanë një kible, andaj kanë vetëm një Bashki Islame. Mund të themi me gojën plot se shërbimit më të mirë që para arsit tanë ja kanë bërë rrugës së Allahut ka qenë pikrisht themelimi i Bashkisë Islame, si një kupolë e fesë, sepse nuk do të mund të mbjeton të feja deri sot pa një institucion të tillë që kujdeset për të. Po ashtu nuk mund të mbjetoj Islamin të ardhmen pa një institucion të fuqishëm. Nëse ndonjëherë ju kemi porositur me zë të lartë që ta mbështetni, ta mbroni, ta duani Bashkinë Islame, ju kemi thënë me gjithë mend dhe shpirt, gjithnjë duke pasur parasysh rëndësinë e institucionit për mbrojtjen e fesë së Allahut. Llogaria është e thjeshtë. Në vendet me sistem laik siç është Kosova, shteti fare nuk interesohet për fenë. Përkundrazi kërkon tatimet dhe plot kufizime e pengesat të tjera. Prandaj,
përveç Bashkisë Islame, askush nuk e ka barrën e fesë në këtë vend. Mbajnë mend mirë, atë sa është Bashkia Islame e fuqishme dhe stabile, po aq dhe do të kemi vlera islame në shoqërinë tonë dhe e kundërta. Kushtetuta e Kosovës ndonë se garanton lirinë fetare, ajo fare nuk e garanton ekzistimin e fesë. Por i theksojmë, fare nuk e garanton mbjetesën e fesë. Kjo do të thotë, nëse ju si Bashkia Islame mund të mbjetoni mendimat solidare të xhamatit, atëherë në rregull. Në të kundërtën mund të shuheni pa asnjë problem. Kjo është e vërtetë. Të nderuar besimtarë, pikërisht këtu fillon rëndësia pagimit të antarësisë ndaj Bashkisë Islame. Jemi të habitur me disa besimtarë që i japin prioritet shoqatave të ndryshme përpara Bashkisë Islame. Atje japin antarësinë, atje japin zeqatin, sadakat e të tjera, thuajse ato na që kanë kujdesur deri sot për mbajtjen e fesë. Ky është një gabim që po bëjmë. Me këtë po dëmtojmë Bashkinë Islame. Në këtë vend ka pasur plot shoqata, por janë shuar një pas një dhe askush nuk ka lyp për llogari prej tyre. Do të ketë edhe të tjera në të ardhmen si projekte individuale dhe pastaj edhe ato do të shuhen. Por Bashkia Islame është e jona, e të gjithë neve, ajo i ka qëndruar të gjitha dallgave të historisë dhe fal njerëzve të devotshëm do të qëndroj ball lart edhe në të ardhmen e gjithmonë. Duhet ta kuptojmë një herë mirë, i vetmi burim i ekzistencës tonë është antarësia. Për këtë arsye, muslimanët janë të obliguar që të paguajnë një shumë simbolike vjetore për kokë banori që ne e quajmë antarësi e disa tjerë e identifikojnë si hak i hoxhës. Kjo pagesë është jetike për Bashkinë Islame. Nëse dikush është hero i Islamit, ta dini se hero të fesë islame në vendin tonë janë paguesit e antarësisë. Jo për shkak të shumës së madhe, por për rëndësinë që ka kjo shumë dhe për shkak se njerëzit e japin vullnetarisht, pa asnjë mekanizëm detyrues. Prandaj përjetoni këtë krenari. Kur mos e mendoni pagimin e antarësisë si një punë teknike apo vetëm si një hak i hoxhës. Përkundrazi, përjetoni thellë në shpirt si një kontribut që ka rol vendimtar në mbjetesën e fesë. I madhi Zot në Kur'an ka thënë: Ja eyyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. O besimtar, nëse ju ndihmoni Allahun, fenë e tij, ai u ndihmon juve dhe u forcon këmbët tuaja. Po ashtu i madhi Zot ka thënë: Faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah. E kush punoj ndonjë të mirë që peshon sagrinca, ata do ta gjejnë tek Allahu. Fal këtyre idealeve të qiellit, gjyshurit e stërgjyshurit kanë dhuruar toka për xhami e për Bashkinë Islame. Edhe sot prej varrit vazhdojnë të na ndihmojnë me vakëfet e dyqanet që i kanë lënë për fenë e Zotit. Por ku jemi ne, apo kryjmë detyrën kundrejt xhamive tona? Gjithnjë e gjithmonë respekt të veçantë për paguesit e rregullt të antarësisë, por fatkesisht është një numër mjaft i madh i muslimanëve që udhëjnë se janë 3 euro antarësi për një person për një vit. Për çudi, qyteti i Prizrenit shumë dobët i përgjigjet antarësisë, asnjë e atij nuk e paguan. Në vend se të gjithë të mobilizohemi, ka ata tillë që trumbetojnë kundër antarësisë, se kënë se vakufi ka pare, se ka dyqane e të tjera. Edhe muslimanë, edhe kundër antarësisë, janë dy gjëra që nuk mund të bashkohen. Mos ju besoni fashëthemeve të njerëzve që kanë qëllime të këqija kundër institucionit. Fatkesisht, intrigat e armiqve nuk kanë pushuar asnjëherë për gjatë historisë. Tek e fundit, mund të mos na pëlqejë një imam apo një person, por Bashkia Islame nuk është e imamit e as e një personi. Ajo është të gjithë neve dhe dëmtimi i saj është dëmtim për të gjithë ne. Pastaj, o vëllezër, dyqanet janë shumë pak në krahasim me nevojat që ka Bashkia Islame dhe ato janë lënë për zhvillimin e aktiviteteve fetare e jo për kompenzimin e punës së imamëve. Për funksionimin e xhamive është vetëm antarësia. Përndryshe i bie se për ezanin në kohën tonë akoma po kujdesen ata burra prej varrit përmes vakufeve të tyre
nësa ne nuk qenë kemi të aftë për ta mbajt ezanin gjallë. Kjo është absurd dhe duhet na përngos neve si gjenerat. Të dashur vëllezër, po kërkojmë nga ju që të përmbushni pagesën e antarësisë me rregull. Inkasantat janë në terren çdo ditë. Brengën tonë për antarësinë duhet ta diskutoni edhe me familjet e juaja, rrethin, farefisin, miqt dhe të tjerët. E kuptojmë, pandemia Covid-19 në ka goditur të gjithë neve, por antarësia është një shumë e vogël. 3 euro në vit apo 25 cent në muaj për person. Këshilli i Bashkisë Islame i Prizrenit po bën përpjekje maksimale për të kryer punën e vet me mundësitë dhe takatin që ka. Këto rezultate janë të dukshme, natyrisht e mira nuk ka skaj. Kemi edhe shumë plane e projekte për të mirën tonë, por këto nuk mund të harrien pa ndihmën e xhamatit. Prandaj kërkojmë mbështetjen e juaj në çdo aspekt. Përmes antarësisë, zakatit, sadakave e të tjera, Bashkia Islame është shtëpia jone e përbashkët, ajo duhet fuqizuar akoma më shumë, sepse në rastin e kundërt e keqja na godet të gjithë neve. Zoti shpërbleft të gjithë paguesit e antarësisë me mirësitë e tij në këtë botë dhe në xhennet inshallah. Ju falenderit, këtu përfundon kjo kumtesë e Këshillit të Bashkisë Islame të Prizrenit. E lusim Allahun fuqiplot që të na udhëzoj në ato që është e dobishme për veten tonë, për familjen tonë, për vendin tonë, për dunjon dhe ahiretin. E lusim Allahun që gjithë ata cilët janë sëmur, i madhi Zot t'i shëroj, ata cilët kanë skamje, i madhi Zot t'u jep hidare më të mirë, e mbi të gjitha t'na mundsoj që të jetojmë si musliman, të vdesim si musliman dhe në ditën e gjykimit të ringjallë me faqe bardhë para Allahut fuqiplot. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. I bukur qytetim me tradit fetare, shën xhamia në çdo skaj ngritur si sorkade.